Përshëndetje Geeks, a jeni prapë me Jonkën për një tjetër review dhe reviewja e kësaj radhe i takon pikërisht i aparatit që në fakt ka pak fare që ka dalë, por ne vendosëm ta marrim tani. Dhe është GoPro 6 Hero, një nga gjërat më emocionuese të GoPros. Në fakt që kur doli ishte çështja e këndit të gjerë, wide angle-it të kamerës dhe një nga vendet më të mira për ta wide angle-uar tiranën tonë të bukur është pikërisht Dajti, gjë që do na mundsoj Dajti Express, një ngjitje kështu emocionuese. Let's go. Mirë, ti marrim gjërat nga fillimi. Flasim së pari për dizajnin, që në fillim kur e shikon është pak a shumë dizajni klasik i GoPros, madje që nga pesa tek gjashta nuk ka ndryshuar pothuajse asgjë nga jashtë. Përveç faktit që tashmë kanë përmirësuar waterproofing, pra rezistentën sa i përket ujit. Kemi këtu llampat që tregojnë kur jemi në proces regjistrimi apo jo, dhe nga ana e përparme dhe nga ana e pasme. Kemi sipër sigurisht dy butona kryesor, që është butoni i regjistrimit, butoni i mode dhe që bën turn off, turn on, por që është pak a shumë ajo që kam thënë përpara, do të dish kodin Morse që ti kombinosh të dyja, me shaka e mëson shumë shpejt madje. Në pjesën këtu kemi këtë gjë që hapet dhe kemi vendin ku lidhet me HDMI-n dhe vendin ku lidhet më në fund me USB Type-C, sepse që nga 2017-a dhe këtej gjithçka duhet të jetë Type-C, për çështje shpejtësie, për çështje sigurie dhe për boll gjëra të tjera. Pjesën këtu nëse e hapim është momenti, është vendi ku mund dhëm kartën e memorjes dhe nga ana tjetër baterinë, që është e heqshme, e zëvendësueshme. Përveç kësaj sigurisht pasaj janë edhe vendet ku regjistrohet audio, që janë vendet e mikrofonit. Dhe ka një gjë shumë interesante në fakt GoPro-ja, që kalon nga mono në stereo për të ruajtur cilësinë e audios edhe në kushte ekstreme, sepse sigurisht është një kamerë që është destinuar për kushte ekstreme, për të ruajtur me pak fjalë nga era. Pjesë shumë e rëndësishme tek GoPro, pavarësisht se në disa versione edhe është hequr, është gjithmonë ekrani. Një ekran i vogël, por që është touchscreen dhe të ofron gjitha shërbimet e mundshme që ti ke në mendje që ti bësh më një herë edhe nga ekrani. Është touchscreen dhe edhe këtu do duhet pak të dish gjuhën e GoPros, por që ja del mban, sepse ke informacione për settings që mund t'i rregullosh vetë, ke tashmë këndin që mund ta rregullosh vetë, ke modalitetin nga kamera tek nga foto tek video të njëra të tjetra, tek media që mund ta ndjekësh të gjithën. Për pak a shumë gjithçka që të nevojitet, gjithçka që mund ta bëje me aplikacionin, e ke pikërisht këtu. Okej, përveç sharing që për të cilat do të flasim pak më vonë, por që funksionet kryesore mund t'i bësh edhe me anë të ekranit. Dhe ne jemi këtu lart, që është pikërisht vendi më i mirë për të bërë foto, selfie, video. Dhe kalojmë tek pjesa më e rëndësishme e këtij aparati, që është cilësia e kamerës. Ky sensori këtu nuk është më i fuqishëm se 12 megapiksel, por nuk është se ka ndonjë rëndësi në fakt, sepse pjesa kryesore, pjesa e re dhe më e fuqishme e GoPro 6-s është procesori GP1, i cili mundson që të bëj performancë në pothuaj të gjitha pikat 3 herë më të fuqishme krahasuar me pesën e jo më pasaj me gjithë linjën që pason. Duke mundësuar që me anë të GP-s, GP1 ishte procesori më të fundit, video deri në 4K, që kjo nuk është e re sepse kishim edhe tek pesa, por tashmë 4K ja mund të xhirohet deri në 60-60 frames per second, që kjo është shumë e dobishme në fakt për video slow motion. Dhe nga ana tjetër, pastaj stabilizimi është shumë herë më i mirë, madje me që është edhe ekrani mund të ta shohësh live view se sa të mirë bën stabilizimin. Dhe gjë e re, për 4K është stabilizimi që mund t'i bëj tashmë pikërisht cilësisë 4K. Pra. Okej, okay. Stabilizimi tek ky bukuroshi supozohet që duhet të jetë tip parë dhe unë po bëj një testing. U bëra kalama, jam futur, s'kam shef njerëj, përveç fëmijëve. Jemi këtu te video te lojrat, sepse kam edhe tek video lojrat. Jam tek lodrat e Dajtit. Do po bëj një stabilization. Mirë? Si duket? Ndërkohë që për 10-10-ën pastaj frame per second mund shkoj deri në 240, që edhe kjo është super wow për sa i përket videove slow motion. Dhe stabilizimi tek 10-10-a është sigurisht i padiskutueshëm. Kaq sa i përket videos, ndërkohë që për kamerën 12 megapiksel është pak a shumë cilësia që e kemi dhe tek gjithë GoPro dhe tjera, por nga ana tjetër tashmë kemi një funksion të mirë për sa i përket funksionim të mirë për sa i përket night vision. Un kam bërë disa foto vërdall nëpër Tiranë edhe video gjithsesi, dhe cilësia është goxha e mirë nga ana tjetër. Pastaj tashmë kanë futur një opsion të quajtur Pure View, që të mundson pastaj që ti futesh duart vetë te kamera, nëse je njëri
profesionist në fushën e videokamerave, duke ndryshuar edhe ISO-n minimale, edhe ISO-n maksimale dhe plotë për plotë gjëra të tjera që mund të ndryshosh pikërisht aty tek Pure View-ja. Kjo për sa I përket kamerës, pastaj kemi edhe funksionet veçanta sa I përket time-lapsing, paska time-lapsing foto dhe time-lapsing video. GoPro në përdor fare mirë edhe me anë të interfejsit të ekranit këtu, por që nga ana tjetër për lehtësi, mund ta përdorësh edhe me anë të aplikacionit. Në këtë rast na hyn në punë iPad-i. Gjithçka që duhet është të shkosh te App Store-i në këtë rast ose tek Google Play dhe të shkarkosh aplikacionin që tashmë është GoPro sepse më përpara ka qenë Capture. I fut një të shkarkuar dhe pastaj lidhesh me anë të Wi-Fi-t, që po, duhet të thënë në fakt që Wi-Fi, lidhja Wi-Fi-t kësaj radhe tek GoPro 6-ta është 5 GHz, që edhe kjo është një tjetër funksion I mirë që mundson tashmë që jetë edhe në lidhje shumë herë më I shpejt. Tek Capture, GoPro tashmë edhe një herë, ke mundësinë që të bësh me kamerën filmime ose me foton, ose nga ana tjetër mund të shikosh dhe materialet, që jo të gjitha mund të shihen për shkak të rezolucionit të lartë, në këtë rast do duhet që të shkarkosh që të shikosh. Mirë, këto ishin gjërat kryesore dhe të reja që ndodhen tek GoPro 6-ta. Ju sigurisht e dini që e gjeni vetëm tek Electronic Line, tek dy dyqanat e tyre, që janë tek Sheshi Wilson dhe tek rruga Mine 5, apo njëkohësisht hidhini një sy edhe dyqanit e tyre online, electronicline.eu. Ndërkohë që unë po shijoj edhe pak të pamjen e bukur këtu te balkoni I Dati dhe pasaj më njëherë poshtë tek Dati Express, sepse pavarësisht sa bukur duket tash I çiktot. Ciao. Ej, Gixa, mos harroni që du të klikoni këtej nga Durrësi për subscribe dhe këtej nga Tirana për më shumë video. Ciao.